që ka të bëjë me rastin Bansko, akt akuzë e cila është voluminoze dhe është ndërtu mirë nga institucionet e drejtësisë Kosovës të bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ku në këtë akt akuzë përshkruhen do të thotë edhe në një mënyrë apo tjetër edhe implikimi direkt i shtetit serb, ku adresa përfundimtare që janë pikërisht në kabinetin e presidentit Vučić. Andaj, besoj që ka për qëllim që me prezantimin atyre masave socio-financiare në relacion me komunitetin serb, të rikoperoj besimin e tij te ky komunitet, dhe një herë të instrumentalizoj, për asa mund të instrumentalizoj këtë komunitet në agendat të ashme të tija. Lidhet ndoshta kjo konferencë pak edhe me akt akuzën për rastin e Banskës? Lidhet shumë kjo, për shkak se Serbia, po edhe vetë presidenti i Serbisë, gjinë në një pozitë jashtëzakonisht të keqe për ballë bashkisë ndërkombëtare, sepse presidenti Vučić ka arritë të manipulojë emisarët special, veçanërisht ata evropian këto dy vitet e fundit, që është e interesuar për të ecë përpara me procesin e dialogut dhe të ketë një marrëveshje siç ai ka tentuar tashes në opinionin ndërkombëtar që do ta zbatoj në tërsi, mirë po ka rezultuar e kundërta. Andaj marr parasysh që kjo akt akuzë implikon direkt vetëm pak javë pas nënshkrimit të marrëveshje aneksit të Ohrit, gjithsesi se i bën jashtëzakonisht problem edhe shtetet sërb, po edhe vetë presidentit Serbis. Po nga ky rrafsh i njëjti ka tentuar që të bëjë një manovër politike para bashkisë ndërkombëtare, po edhe para opinionit të mbrendshëm. Të gjitha kërkesat e tij ishin jo diçka e re, dhe mendoj që... Dhe diçka që e ka gjitha... pasur komuniteti serb, dhe në fakt nuk e ka për shkak të qasjes që vetë Vučić ka pasur, se me urdhër të tij janë larguar nga institucionet, nga policia, nga gjykata, nuk morën pjesë në zgjedhje, nuk morën pjesë më pas në referendum. Pra ishte edhe një farë pasqyrimi dështimit të qasjes së tij ndaj Kosovës. Është saktë është konstatimi juaj, por ai mendoi ndryshe në të kaluamën që do të rezultojë me një efekt më të madh te bashkia ndërkombëtare dhe tentoi që të tregoj që e ka pushtetin faktik në pjesën veriore. I njëti ka ra në kurthën që vete kanë ndërtu për bashkinë ndërkombëtare, po edhe për shtetin e Kosovës, dhe tashmë e ka kuptu që definitivisht nuk ka asë një lej mundësie që të ndalë procesin e integrimit të pak thyshëm të pjesës veriore të vendit, dhe kjo e bën përgjes edhe para opinionit të mbreshëm, po edhe para historisë komunitetit serb në Kosovë. Për pikpamjen time, mendoj që i njëjti din të bëj vetëm anën propagandistike, por definitivisht njërë ndër betejat kryesore, nëse mund të themi në dekadën e fundit, që e ka humbër është pikrisht kjo aventura e ti, që të tentoj për të paraqit gjendjen apo pjesën veriore se një katastrofë humanitare, se një teren ku nuk është i jetushëm për komunitetin serb, dhe koha e ka dëshmu të kundërtën. Institucionet e vendit kanë pas kujdes me qytetarët e rëndëm, dërsa grupet kriminale të cilat kanë qenë praktikisht para ushtarake, të qenë financu, kontrolu dhe organizu nga shteti serb, tashmë thuaja se nuk ekzistojnë. Andaj, marrja e pushtetit faktik ka institucionet e Kosovës dhe nxjerrja e instrumenteve të Serbisë nga pjesa veriore është plaga që mas shumë të vunë presidenti Vučić kove të fundit, dhe po situata që ka dalë tërsisht nga dora, i njëjti në përpjekjet e tij të fundit, ka organizuar konferencje për pikpamjen time se është asë gjo e re dhe ishte kontinuiteti politikës së vjetër serbe. E kuptan, me gjo...